Allah i dashur dhe motër e ndershme. Atë kujtohet Ramazani i kaluar. Kaloi, ne umërzitëm dhe famë. Si kur të arri Ramazanin e arshëm, do të kaloi duke kryer edhe më shumë vepra vullnetare. Krejt kjo ishte nga mërzia që e kishim për Ramazanin që iko. Sot, disa nuk mundën të arrin këtë Ramazan, umbuluan me dheun, që nuk ka hatër kur hidhet mbi trupat e më të dashërve tonë, por, ne mbetëm gjallë. Allahu na mëndësoj që të arrim këtë Ramazan, më sakt 10 ditët e fundit të Ramazanit. Ah, 10 ditët e fundit, brenda të cileve gjendet nata e kadrit, nata e cile ka vlerën më shumë se 1 muaj, apo të themi më sakt, më shumë se 84 vite adhurim. Po, kushdo që e kalon këtë natë duke adhuruar Allahun, është sikur të ketë adhuruar për më shumë se 84 vite me radhë. I falen mëkatet e kaluara, Allahu na mëndësoft. Por, ne e harruam se çfarë kemi thënë në Ramazanin e kaluar. Harruam se çfarë i premtuam Allahut, e pastaj vetës. E pra, për gazim. Ne jemi gjallë dhe po futemi në ditë më të vlefshme. Po, gara filloi. Në 10 ditëshin e fundit, pejgamberi a.s. i ngjallte netët me adhurim më të shumë, e shtrëngonte rripin dhe e zgjonte familjen e tij prej gjumi për të adhuruar Allahun. Jam vetmuar në adhurim që të më falen mëkatet. Dua të adhuroj Allahun sikur jeta nuk më zgjatet. Më lini të vetmuar, jam një rob nevojtar. Më lini të pendohen, jam një rob mëkatar. O njeri, ngutu të Allahu që të dha shansin për t'i arritur këtë dit. Ngutu dhe resa e gjallë dhe e në muajnë më të daluar. Akoma nuk është vonë, akoma. Na shkoj jeta duke thënë se nesër du të ndryshoj. Erdhe e nesër mja, por unë përsëri haroj. Çfarë ndodh me mua, o nefsi im i mashtruar, premtoj që nesër kam për t'u penduar. Edhe sa duhet të jepet shans të jetosh, që të vendosësh së ngjerisht të ndryshosh. Apo duhet të vdesësh i pa penduar, e të kthehesh në jetë të kërkosh? Disa që pritni këtë Ramazan, tani më në varë janë të shtrirë, edhe atë bënin plane për një Ramazan më të mirë. Por nuk arritën ta shijojnë, e shijon ti që këtë e lexon. Ngutu të Allahu i mëshirshëm që të penduarin e pranon.